Lideri i vëmëror DPM-s Kristian Mickoski në shkurt u lëvdua për 100 ditët e para dhe për 42 nga 80 komunat e marra, duke thënë se kanë filluar 1096 projekte. Por e gjitha kjo shkoi në hije, pasi thuajse i gjithë shkupi mbeti pa rrym. Dy muaj më vonë, në operan dhe baletin e Macedonisë, në vend të muzikantëve performoi qeveria, duke u lëvduar me punën e bërë në 100 ditët e para. Kryeministri Dimitar Kovacevski zbuloi se lexon komente në projektet sociale. Dhe në ove qitëf komentari, dhe ko ova vlada nemala sreqa, bide që otë përv den se soqila së ogromni predizvici, vojena i ekonomska kriza, kako shto nese pamet. Točno e dhe ka predizvicite, pritisokot i očekuvanjata se golemi, no sreqa e što tokmu ova vlada ja ima odgovornosta da se nosi su site ovije predizvici. Eventi organizuar filloi me parlajmërimin për transparencë dhe llogaridhënie të qeverisë. Ngjarja ishte emërtuar si forum, që nuk kupton vend për debat të hapur në të cilin mund të marrë pjesë kushdo, por komunikimi ishte njëanshëm. Qeveritarët në sken ju përgjigjeshin pyetjeve të zëdhënësve, kurse publiku ishte pasiv. Kështu, më interesant ishin celularët se sa folësit. Disa ministra bënin shaka se do të nisin të dalin nga frigoriferi, ndoshta si tek spoti Vučićit. Možda ja se izlezam më od zamrznati od del në frigiderot, a najverovatno bi izlegol i od rel, pošto zboruvame i za osnovni prehrambeni proizvodi, znači zamrznuvanje na ceni, zamrznuvanje na maži. Tema për mjedisin jetësor dhe fjalimi ministrit përgjegjës, duke që ishin pa interes për ministrën e veqeverisës lokale Goran Milevskin dhe të parin e transportit dhe lidheve Blagoj Boçfarskin. Disa ministra madje u larguan nga forumi gjersa zgjaste fjalimi kolegëve të tyre. Gazetarët, edhe pse tëftuar, nuk u lejuan të parashtrojnë pyetje. Kështu, zëdhënësit e qeverisë i parashtruan pyetje ministrit për arsim Jeton Shaqiri për planet për zhvillim, në vend që ta pyesin për grevën e mësimdhënësve dhe ndërprerjen e mësimit. E gjithë ngjarja u mbajt në sken me videoekrane të mëdha dhe shumë mysafir, por të gjithë haruan pandeminë dhe rekomandimet të cilat vet i dërguan para disa ditësh e në të cilat thuhet se edhe pse masat po shfuqizohen, distanca prej 2 metrave duhet të respektohet. Ndryshe, vlerësimi i punës së bërë brenda 100 ditëve buron nga tradita politike amerikane, por nuk shërben që politikanët të mburren me projektet e tyre, por veç qytetarët të vlerësojnë se në cilin drejtim po lëvizin njerëzit që i kanë zgjedhur.